Shikues të ndëruar, mi mbrama dhe mishse, jeni ardhën e emisionin son të debat politik në skenë, ku son të do të flasim me politikanë tanë të cilët do të na shtjelojnë temën e 8 marsit. Pa humbur kohë, eftojmë atëherë ministren e integrimit evropian Vlora Citaku, Lola. Hajde Lola, arsi vera. Ka dalë se përzorë, se me shtik në noja pak, po të kanë hije. Trak, a mujte, na ki integru, dhe në vërste na ki integru. Po, e ishme të murimet e të marsi, shala prete dhe shumë tjera, e shpresoj të të marsi në arshëm të integruemi, të lëmohemi, edhe të kafshohemi. I shala, dhe, qka o pengoj e kja dres në knasi, ullë, pak ja mësoll, s'ka në voj, atë reftojme dhe deputetën me të zëshme, Meli Hatë të mkolli Meli, jasha, Meli, jasha. Hajde, Mel! A mu ujtë, Meli? Që shkallove? Mirë, farë ndjerit. A vlodhë hiq? Jo, farë. Rrugës mirë? Vallohi, farë kalabloki me nëzikjeja. Mos baj gërë, pësa kene ditë grave kia? E jo, më bërë që farë ditë grave, jo, bërë kështu shtu ati palidhje kështu për... Ha, e s'ka patë, parlament? Në parlament, patëm një farë debatë, ati debatë, për më rejshë patë debatë hiq, qka me po, thamë hajtë i thejmë durët. Po, edhe? Po, ja fëthejmë atëm dhe. Mos baj gërë. Basë Jakub Merkes, ati dole e dyta. Shumë bukur, a keni vazhu sot për këtë ditë? Jo. Dë grave të nënes? Jo. A këtë mujtë pak, Bili, sa për këtë publik që jo këtu? Diqka të letë. A, në beni? Jasha, beni, jasha! E këtu dhe këshkun që dhe naimi, bravo. Poj. A ullimi? Njerë në vjetë për nga bjerë dhe neve, shumë e bo. Shumë bukur. Atër për ta bërë këtë dhe pasa ma atraktiv, tojmë edhe ma të mojnë në kuvendit, ma të vogli me trup, që në teke në oke dhe në vëvendosin e thrasin, ja u kupi, në pëteke në kupi, Jakub Krasniqi kupa. Hajde kup! E, hajde, basi Jakub, hajde. Hajde pas, Jakub. A mujte? Hajde mirë. Po të rikam mirë, astarë, ka të shkajnë këto. Më thire për gutë kështë të lu futbol, apë gjenë? Po. Ta i veç ma shetë në katë në shpejt, që atë të dira dhe... Qa është? Lula. Urime. Faleminderit. Me gëzimi, i shola. I shola më lidhë me në vitin tjetër. Se bas, Jakub, pas nuk sabëtën. Ashtë nuk kafshën. Po. Po tjeri. Mërë të kompru dhërat një pashyre. Faleminderit! Vesh pa, këtë pashyre të kompru si synim që gjithë dhe të me këqyrë vetën, me konë gjithë herë vetë vetëja. Mërës me konë ma ndryshe, unë këtë pashyre me këqyrë dhe poptin mëra, pa për hek, as për hek, dhe me thonë është këgja një me sa? Mesatore! Mesajin një, mesaj, qashtë. Qashtë. O, faleminderit! Po, pas Jakub, po kja emocionohet për Vlora shumë, zakonisht. Po e qurëm, që lingojnë kur të majmonit të punë. Po, pas Jakub? Mene, me si fshin se rrimes. A bën një ulla? Po, pas Jakub për lirisht. Atëhere nuk jemi qare për pa eftu edhe kryeministin e vendit. Posh! Familjen vëzëta. Pas Jakub, qare! Pas, si jetë nuk jemi. E din që, qëre, posh që dhënë që sohen për të bëjbin, zhote, është të malë mësë në thjerë bre. Po, pas Jakub për është bre. Më kam të njështë besit vjen gjinshti, ka? Pa qave po pas Jakub, gjinshti në kaj? Qire, këka, Lula, Meli, knashmi për veç që në tishtë? Qka për... Pas Jakub, qërës kim? Ja, i tashë emisionin s'pja o prisha, mo, që ki mundësi... Atëhere! Poooosh! Qitë, zëtë, më sëtëherë. Më sëtëherë... Mos ba bebe, pas Jakub, notë e mo, së onë të më zbajgore shtu në? Qysh notë e mo dhe ku, pas këmë haru me qita halë... Atëhere, pa humë për koftojmë dhe kryeministrin e vendit, zotin Hashim Thaçi, Shima, hajde kryeministr. Arsi Vera, hajde! Sa kimi bo? Hajde, kërë ministrën? Aje mirë? Onë pra ullë këtë gjithë sa ditë grada rrëpë gëtë gjithë në hava për pjetë. Shtë në pak mërëno? Këtë gjithë dhe kur që unë të arshka si kam sova me najtë? Quhet tjetëri. Quhet. Kërë ministrën, a mujte? Mirë mërëma granim, mirë mërëma burnim! Urime këtë të mars, i shala në gjente bashkuar, të koordinuar, të integruar, të uruar dhe të rruar! Vlora, urime bio të të marsi, gjithmonë koordinime shtetet e bashkuarët Amerikës me Bruxellën dhe me mahalën e muha gjerve! Me lihat,
Urime 8 marsi. Falnerës. Shpresoj, besoj dhe jam i bindur që në 8 marsin e arshëm do të jesh në të njëjtin pozicion cilën je. Pra, në pozicionin e opozites, por unë këtu duat potencoj qartë se sa kam që të gisht 8 marsi për opozitën do të njëjtë i njëjtë, sepse ne edhim, edin Bashkimi Evropian, edin Nistret Plana dhe e tërë mushtishti se unë jam baba. O ma hile, në kofsh ti... Vish për të mirë, vish për të mirë. Po meni? Qëre me atë gjesht ti s'ki qka ban di kur, vish ki me kru krytë edhe në kofsh ti baba, këto është nona. Baba! Bravo, finalistën. Nuk kemi nevojë për tensione politike, sepse kemi festë pas Jakub. Si janë festuar këtë një herë 8 marsa? Qa keni dhuru këtë një herë për 8 mars? Zakonisht kur të pyetet për këtë një herë të bërë me kesh. Po. Se këtë një herë nuk kena dhuru dhurata kështu tash. Po këtë një herë kena pas dhuru sinceritet, dashuri, harmoni në familje. Mm. Kemi pas shumë i nakon drejt njëni me tjetrin. Mm. E tash më zëma keq, se emrat e sojrinia sojrin valoj 200 euro fushtoni, 300 grimi, më zama kesh. Këtë njerë s'kene bo grim, dhe më thonë ju? Kush grim? Po, i në më lonë që farën këtë grimi. Këtë tre bo, kësa grimi ka qëtë, ma vi? Ma vi. Shumë mirë. Kërë minister, urdoni. Qëka keni dhuru ju për këtë 8 mars? Kur jemi të dhurata, unë e kisha nderin që isha në Bruxelles. A më nëshë bre ma drejt më shka shka? Dhe për nderë të kësaj feste të madhe, po. Unë e baroneshës Katrin Eshton, i alypa mendimin për kërë. A, mendimin. Por? Po? Por? Aja, pa nja, pa dy, ma dha! Që? Mendimin për vazhdimin e dialogët mes Kosovët dhe Serbisë. Por, ku e poshë se pehan orbitin, une e nëzora një lullbozhurit e Republikës e Kosovës dhe Jaldorova si Kosovë, shtetë pavarur, demokratik dhe sovran. Hoppa! A, bio, bio. Ky ministër, sigurisht aty me ju ka qenë edhe i visat të qicit. A tro aty në Esan Milon? A ti a dhe është trosht e sulles! E po shumë mirë! E po shumë mirë. Atëre, a kishi mujtë ka dy fjallë për gruan në i thoni sonte. Vrola? Unë falë, bajshon. Për ministër të lash durë pak si në pozicion. Unë shpesh e pysja vetën po. Ku ka qenë gruja dje po. Dhe ku është sëtë. Që kësa në teja, që tu si të dirës? Jo, jo. Unë e kam fjallën për gratë kosovare. A, po, po. Sepse gruja do të formatizohet, do të integrohet. Ne, kafiqat e Prishtines, po. Gjithmonë koordinim me Bruxellin, me burrat e vetë dhe me serialet, pra me serialin e Fatma Gyllit. Po, shahaj, shumë mirë. Ma ile, më falë, po? Orë ministra, ja, kompjuter, po do këmë nga gratë me na formatizu, që që janë... iPad! S'ke dhe ato fjallë pak, kushtë të fesë për marë, se gjithë fesë për në lënë me vësurë. Po, të ranuhesh. Vlora? Unë falë, po, shumë. Dy fjallë, po, një vjesh për gruan. A, bon, arabeli u rritur? Oj, që... Unë? Për grunë bëj për vetë, oj qurë. Ja, më nukë një vjetë. Unë me ndoj që gratë duhet mi dasht. Mi respektu, ka ne ikë shumë gratë gjyna. Ha, ta honë shë mendimin ty, a, mendime që i kiti, a, e kolë, krej. Basë Jakub! Që u se si klopë ka konë? Shtirë mëre kënë gjumë. Ska me ndonë ti për gruan? A mundet jetë dy fjallë shkurt? Ja, për grunë jetë dy fjallë, për grunë së nëllë a 24 orë. E di. Dhe më thonë se vetë grunja është i jeta. Oshtë. Grunë duhet të anerojmë. Po. Duhet të respektojmë. Shtë të vërtit. Po, edhe një sen nuk duhet me lonë me që kryet në altë e u lagishtin. Ashtu. Se... Problem. Problem është. Shumë është problem. Në është problem. Edhe rrima ka vjeshtë rajt. U shtë të vërtit. Meli, për fund. A, për fund. Një... Kjeri skurë të përgruar. Nësëm lejot, s'kish ka folë fort përgruar një poezi, shë ato fërë. Pa tjetër, lirisht. Mu që në kam. Lirisht qo. Momin për të të mars, fort e pu tha on, dhe në vesh i thash, që fshe lumë të shumë. Kur ti e lumë të një dhe unë gëzime, festa jo të bukur, është dhe festa ime. E dhe i qëtë anë.